80 vjetori i lindjes së Sheh Rustem Shehut bëri bashkë besimtarë, politikanë dhe aktivistë. Aktiviteti u zhvillua në Teqe, ku kreut të saj u akorduan vlerësime të veçanta. Gëzuar, dhe të keni shëndet edhe jetë të lumtur. Një falënderim për punën që keni bërë prej më shumë sa 3 dekadash në komunitetin e Katundit të Ri për të ndihmuar besimtarët, por jo vetëm, edhe banorët e kësaj zone. Gjithashtu, vlerësime dhe mirënjohje u dha nga shoqata Durrësi Autokton dhe nga Unioni Artistik i Kombit Shqiptar. Me Shqipërinë etnike, ku ndodhet simboli shtetëror yni dhe kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Teqeja e Katundit të Ri vlerësohet si pasuese e asaj të Kukësit, që konsiderohet si më e vjetra në Ballkan.